Propozime tuaja, unë këm hule në këto propozime, zoti Labaj, mua më duken pak të vogla. Pse? Të thjemi të hapur. Hapur jemi ne, dalin tjerti bëjnë më të mëdha. Jemi mi, jo. Dhe unë duhet të them hapur këtë gjë. Më duken të vogla në raport me gjendjen kur sot Shqipëria. Gjithmonë në raport me gjendjen. Po. Ndryshimi skenës politike dhe i vendit do të kërkojnë mobilizimin e popullit. Po. Mobilizim të njerëzve. Po. Ne jemi në një sistem antivlerash. Po. Ndërtuar për 33 vjet. Nuk e ka ndërtuar vetëm Edi Rama këtë. Absolutisht. Sali Berisha ka dhënë kontribute të çmuara për ta ndërtuar këtë sistem. Edhe një pjesë e gjithë klasa politike. Edhe një pjesë e mirë gazetarëve. Pa dyshim. Pa dyshim. Pra ju mendoni që me gjithë këto që ndodhin, ju mendoni që me këto propozime për listat hapura, referendum edhe këto që cituat, mund të arrini, se për shembull ta përmendë një herë për të fundit të Luizin Bashën, në këtë mënyrë ai shkryer tani se edhe ky këto gjëra ka thënë dhe është kthyer në meme, shumë në meme. Dhe unë dua që ti të mos dështosh në këtë gjë. Unë nuk kam s'kam si të dështoj. I quan të rëndësishme shumë këto? Absolutisht. Dhe po të them, pasi neutralizojmë këto, ti krijojmë mundësinë të mirëve të hidhen në politikë. Dini ju që sot të mirët nuk futen në politikë për një arsye të thjeshtë? Sepse me formulën që ke sot në fuqi, duhet që ti të shkosh pas vullnetit kryetarit. Nëse kryetari i mëngjesit është i lumtur, ti je deputet i lumtur. Nëse kryetari i mëngjesit çohet me nerva, ti duhet të jesh në hau e duhet të rish gjithë ditën i mërzitur. Zotri, sot formula është e tiu. E mbani mend atë deputetin e fushkrujës ju, një gjetani, ndjes që e përmend, i kërkoj falje. Se çu helmuan njerëzit në kruj nga uji, para 7-8 viteve. Po. Edhe zbriti ky. Se këtu helmojnë për ditë, kupton? E zbriti ky, jo më u helmua gjithë qyteti nga ujët. Jo vetëm nga ujrat. Zbriti dhe llojet e ujrat. Pra ky zbriti me drejtën e Zotit, shkoi atje dhe u hoqi banorët në protest. E mbaj mendsi tani. E një bjalja 38-40 vjeçje. I u hoqi ky. Të nesme në mbledhje grupi parlamentari Partisë Socialiste, që nga ajo ditur nuk e mbaj mend zotrin ku ka. Urdo? Nuk e mbaj mend, iku e përjashtuan ata. Tani, ç'a duhet të them? Këto pika janë të rëndësishme, po këto nuk janë gjithçka. Për shembull, nëse më pyet mua për te këtyre pikave, se si ky vend mund të kthehet në binar për te këtyre, po duhet të realizohen këto njëherë që të hapet gara që mund të kemi një qeverisje ndryshe. Stuan ta. Do vim aty. Tani më dëgjo tani. Më dëgjo tani. Zotri, korrupsioni i zyrtarëve të lartë, efeksoi i zyrtarëve të lartë, ata që përcakton ligji për deklarimin e pasurive, qyqtar, prokuror, ministra, deputet, drejtor të përgjithshëm, çfarë janë? Korrupsioni i zyrtarëve të lartë, zotri, duhet të shpallet tradhë kombëtare. Duhet dënohet 25 vite minimumi. Shko, ky është një vend që ka gjëra që sharake, kodi jon penal, nuk ka një vepër penale për tradhë kombëtare, ja? Po them, duhet të shpallet një vepër e tillë që dënohet me 25 vite burg. Pse? Pritet dora. Po ta them unë. Pritet dora. Po ta them, jo, s'është ashtu. Nuk është ashtu. Yeah. Po ta them unë çfarë do të zgjidhi. Mm-hmm. Kjo do të zgjidhi, zotri, edhe kjo historia që vjedh nga 20, 30, 40, 50 milionë euro i bën këtij vendi dëme të paugaritshme dhe e çit këtë histori me nga 6 muaj me nga një vit burg dhe kjo histori nuk shkon. Se për 6 muaj burg, çdo shqiptar, jo çdo, por shumica shqiptarëve do t'i bënin për 10 milionë euro 6 muaj burg. Tani zotri. Ka një problem. Jo prit, mos vazhdoj një sekond. Jo, vazhdoj unë. Sepse nuk është fakt ky. E vret besimin te shteti ajo. Të vjedhësh 10 milionë euro dhe dënohesh 6 muaj. Si? Më dëgjoj vetëm një sekond. Po. Shumica atyre që vjedhin nuk dënohen fare në Shqipëri. Problemi i Shqipërisë nuk është se na pengon ligji. Pra, problemi i Shqipërisë nuk është se ai duhet të vend 6 muaj. Qëndron dhe kjo. Qëndron dhe kjo. Pra problemi, shikoj. A ti kush është problemi kryesor në Shqipëri? Problemi i Shqipërisë është që këtu nuk ka shtetës së drejtës. Pra ligji nuk ka rëndësi fare. Ne jemi një shtet autokratik ku vullneti kryeministrit dominon edhe kushtetutën. E vërtetë. Ligjet nuk zbatohen. Ne kishim një emision e vërtetë në pjesën e parë dhe kemi thënë që gjithë shteti, gjithë pa përjashtim, nga i pari tek e fundi ministra, sekretarët përgjithshëm, drejtorët, gjithë barabar me netin. Shkelin ligjin. Senator. Shkelin ligjin. Madje dhe 90.99% e këtyre nuk do preken fare nga asnjë lloj hetimesi që fare. Pra problemi në Shqipëri qëndron që këtu nuk zbatohet ligji fare, nuk është se ligji është i butë. E para, ka një parim shumë të madh në politikat publike në zbatimin e ligjit. Oh. Sa më i rëndë të jetë dënimi, oh, aq më vështirë është ta japësh atë dënim. Ti po më thua mua që dikush do
shpërdoroj detyrën, siç është tani akuza dhe të dënohesh. Jo shpërdorim detyrën, korrupsioni thash. Po mirë, korrupsion, okay. Zyrtarëve të lartë. Korrupsion dhe do dënohesh me 25 vjet, kur ti nuk e dënon dot me një vit sot. Patjetër. Si kush do dënoj të me 25 vjet? Patjetër. Kush do dënoj? Zyrtarët e kësaj republike. Ti je gjyqtar. Ja, po ta shpjegoj. Nëse gjyqtarët ne kemi në rregull sot. Po ta shpjegoj. Ne kemi zgjidhur problemin e korrupsionit. Atëherë erdhet e fjala ime që që ky sistem i marr peng përmes një rrethi vicioz, duke mos e hapur garën, lejon që politikat i zgjedhë përpyrët edhe të gjyqtorit. Po po ka lidhje, sepse populli nuk ka kontroll mbi vendimarrjet e vet. E zgjat kryeministri dorën dhe ti si punon atë si. Të lutem, mos më bëj kapërcime, të lutem. Jo, ju të bëj kapërcime. Po jo tani. Çfarë lidhje ka gara me sekretarin përgjithshëm të ministrisë? Ka. Me një jurist të ministrisë? Ka. Ka. Çfarë lidhje ka? Ai është i zgjedhur për jetë. Ai ka status shërbimi civil të përjetshëm. Atë zëhet nga puna. Ka. Çfarë lidhje ka gara me të? Ka. Sepse ai sekretari përgjithshëm që ka atë status e ka për detyrë zbatoj ligjin. Po, që e ka për detyrë zbatoj. Dënohet po se zbatoj ligjin. Që ka dhe dënohet po se zbatoj. Çfarë lidhje ka gara me partisocialistën me vendimet e Merai? Po, se për faktin se nuk ka garë dhe nuk ka qarkullim elitash dhe nuk ka kontroll mbi, pa më pyetë tani. Mbi qeverisjen e vendit, qeverisja e vendit, kryeministri, si shtoni ju nëpër panele, se u dëgjoj ju, i zgjat ato gjymtyrët e veta derte gjyqësori, i komandon, i merru se do të pres këmbët. Po, përmes garës duke hapur dhe popullit këtë fuqi. Sot, ore, kuptoni që popullin e keni dekor sot. Ore, si e kuptoni ju që e keni dekor popullit? Po mirë, si do e zgjidhni? A mundoj bisedë pa me qetësi? Më i qetë se çka kam qenë unë sot? Po lëshon pak kështu. Jo, jo. Po lëshon. Çka kam qenë unë sot? Fjalë të përgjithshme, jo, ta kam thënë tu. Unë dhe zoti Rakipi kemi qenë problemi, pra problemi i Shqipërisë është problemi, ka një problem shumë të madh në Shqipëri, që struktura e pushtetit në Shqipëri, po, është krijuar në atë mënyrë ku kemi një grup të vogël njerëzish, në të cilën bëjnë pjesë politikanë, njerëz të biznesit, të medias, shoqërisë civile, që bashkë kanë krijuar një monopol të pushtetit dhe nuk lejon askënd tjetër të hyjë këtu. E vërtetë është kjo. Një sekond. Tani, si zgjidhet kjo? Problemi që ndonë kjo struktura e pushtetit. Si zgjidhet? Ky lloj, ja marr. Ky lloj pushteti nuk lejon askënd të afrohet. Dakor. Dakor. Çado që të bësh ti. Po. Ti hapësh listat, ti bërë si duash, në Partinë Socialiste siç është sot, referendum. Listën do ta bëj Edi Rama. Po mi leta. Çfarë do të bësh ti? Le ta bëj. Dhe në Partinë Demokratike do ta bëj Sali Berisha, po. Dhe në Partinë Demokratike do Lulzim Basha, dhe tek partia te partia jon po bën parti, do ta bëj asambleja e gjithë antarësisë. Shumë. A ka mundësi të themun diçka? Pra, do ftoheni dhe ju të garoni të udhëhiqni Tiranën. Faleminderit pra. Po pra, ndaj them. Ti bëj punën vet. Se po fillon bëm gjithë punën tjetër, pastaj bëhet lërë rrëmuj. Këtë po them dhe unë. Ti të bësh mirë punën tënde, partinë tënde, ne na lërë komentojmë. Po them. Çfarë ashtu që? Shkot, mos bëni sikur se keni qef politikën ju. Jo, nuk. Unë me politikën merrem. Jo, me politikën merrem. Sidomos nuk kam lidhje fare. Ta thash bile, po. Ne unë ne të falenderojmë të flasim për. Ne falenderojmë ty që ke kurajë ose ne na pëlqen po s'kemi kurajë. Megjithë ti ke kurajë ne të mbështesim, po duam të flasim për këtë gjë. Tani ky është problemi i Shqipërisë. Më shumë se kaq. Po. Ky është problemi të gjitha vendet pa zhvilluara. Po. Më shumë se kaq, jo vetëm sot, por në 100-200 vjetë të fundit. Të dorëzojmë sekond. Çfarë bëjmë? Të dorëzojmë. Jo, sekond pa sekond. Britani për të fut po një pra, forcë këtu. Tu kemi një problem shumë serioz që duhet analizuar me qetësi. Po. Sepse këto probleme nuk zgjidhen me dogma dhe me politika sipërfaqësore. Prit. Ti thua, po të ndryshon në ligjin, ndryshon shoqëria. Jo. Nuk ndryshon shoqëria në një vend ku ligji s'ka asnjë vlerë. Ku ligji shkelet nga mizeria darkë. Hape listën ti. Ligji është permis, premis, më fal. Dakor. Citër, jo, jo, jo. Si do të arëzosh ti, ligji, me elementet që the, me ato që ke shpalur, to? Duhet ti mendon se mund të arëzosh Edi Ramën dhe opozitën që kemi, to? Që është një establishment totalisht i vjetër dhe i demsh. To? Dhe në që se ti, me listat e hapura, me referendumin, dhe me dy tre gjërat që ne paraqitëm, që ti ke paraqitur, ne shpëtojmë po, jes, me katër ti është ta... Ne ja pas kemi hudhur. Ne kemi do të bëjmë, po pse ç'të duket? Ne do të thurim unë të duket o zotri, unë se garzë do propozoj në këtë vend. Edhe një herë. Ti nuk e zgjidh. Unë do propozoj një kuror ari të ta bëjnë o zotri. Nuk e ke zgjidhur problemin. Nëse me këto rrezon Sali Berishën dhe Edi Ramën, sepse ata kanë, ore kanë votat po them të popullit shqiptar. Po ore. Edi Rama e kanë votën popullit. Ta gëzojnë. Po po e kanë ta gëzojmë. Dhe ka, ore duhen... Ti jesh sa i qetë jam unë. Jo, duhen rëzuar, duhen rëzuar. Duhen rëzuar? Po. Jo. Po po i rëzon me referendum. Dëgjoj tani, dëgjoj këtu. Dhe me këto, okay. Referendumin që prapa jo rëzon, pra, dakor, dakor. Këto janë këto janë elementë që përmirësojnë. Pyete. Duhen rëzuar. Jo, jo, nuk duhen rëzuar, më jo, nuk duhen rëzuar. Nuk është nuk niset me rëzuar. Si rëzon, si rëzon. Duhet të politika, më duhet bërë parti. Duhet të bërë një parti politike ndryshe, duhet të bërë një model ndryshe. Duhet të ecë përpara shoqëria, duhet të largohen të korruptuarit. Patjetër më. Dhe nëse kërkon po këtë ligji. Pra, atëherë unë po them këtë gjë. Ligji. Ti na thuaj si do bësh partinë tënde ndryshe nga partia. Jo, unë po propozoj rregullat. Po pra, po ne të dy po themi diçka, të tre. Po. Këto rregulla janë minimaliste dhe janë legaliste. Nuk janë zgjidhja problemit të pushtetit në Shqipëri. Po ai jurist jam. Ligji referendumit. Po pra, po.
Ligji referendumit nuk e zgjidh problemin e monopoleve demokracisë të kapjes pushtetit nga një elitë në Shqipëri. Nuk e zgjidh fare. As hapja listave kur listën e mbrojtari partisë dhe ti ke vetëm drejtën për ndryshuar renditjen. Pra di çfarë për thua ti? Lista që bëri zoti Basha u vërtetua. Se u mor dhe gjysma dytë e listës me kërpëratat, i çun parlament dhe u pasa çfarë kisha në listë. Pra ti thua, po që zëvëtu të popullit. Tani edhe një herë. Ti do të më deformosh? Jo, pra jo, po. Se e bërë? Modeli, jo, pa të një qëka tjetër, pa, s'po e kupton. Kishe një listë zoti Basha? Po. Dhe kur u lërgua nga parlamenti edhe pjesë tjetër e listës? Po. Dhe unë po them, po. Brënda asaj liste, po. Nuk ka rëndësi kësë gjithë ti, po. Sepse ne e provuam dhe pjesën po. E dy të listës. Tani, pse që ka devize zotit, që pas ka vetëm parti të zotit Basha, zotit Berisha. Në politikën flasim për sot. Një sekond. Mund krijohet një sekond. Do të them hap rregullat. Po them pra krijohet. A do më lësh të zgjuta një zot? Një sekond. Po si ta krijohet? Po ta krijohet vetëm mos jetë si këto, më po themi. Një sekond. Nëse hapen rregullat, del zoti Rakipi. Si them si hapin këta gjëra? Si burri lesht zotri, në rregull, i qet. Pra ti thua po të jetë Franca ose Suedi këtu, do shkëlqejmë ne. Po ne këtë kemi problemin. Si do bëhemi si Suedi apo këtë rregull? Po më lësh ta shpjegoj tani. Po pra. Un po të them, si do t'i bëjmë rregull? Që nëse ti e ke formulën e hapur, nëse ju të dy keni nga një parti, jeni ju ata që drejtojnë partitë më të mëdha, dhe ju vazhdoni me dogmat e vjetra dhe me veset e vjetra, del ky këtu dhe bën 140 super emra që u marrin ju dhe u ka parosin kosh. Kjo ka penguar këtë sot. Listat e hapura ka penguar këtë sot dali. Po sepse sot nuk i merr dot 36 intelektual në Tiranë ti bësh bashk. Se ai 36 zotrin nuk të vjen se është në fund listës. Edhe një herë po them. Çfarë ka penguar partitë sot ta bëjnë këtë gjë? 36-in që të marri vota, po mori vota më shumë dali. Ju tani, shiko, ju të dy e kuptoni shumë mirë. Këtë që un po them, po bëni kot kundra pedalin, arsyet e tuaja pse e bëni. Ju e kuptoni shumë mirë këtë që them. Shumë mirë. Dhe e dini shumë mirë që mungesa e garës është një kancer për këtë. Jo mungesa e garës, jo. Po, po. Mungesa e konkurrencës, po, po, mungesa e shtetit ligjor. Po, po, e dini shumë mirë. Mungesa e kontrollit pushteteve. E dini shumë mirë këtë. Jo garës, dhe nuk i shërbeni të drejtës me mënyrën se si bëni sikur nuk e dini këtë gjë, dhe un po u them me shumë sinqeritet. Po u them me shumë sinqeritet. Ky vend ku jetojnë dhe fëmijët tuaj dhe ku do plakeni dhe ju, duhet të ndryshojë. Dhe që ky vend të ndryshojë, duhet që ne të hapim garën përfundimisht. Nuk jemi më të zgjuar ne që e mbyjmë garën. O, se shqiptarët e Kosovës, se po të shikosh, të lutem. Jemi shumë dakord. Po më lër ta mbaroj. Jemi shumë dakord. Po pse më lër ta mbaroj? Po sepse jemi dakord. Po më lër, jo, po duhet ta mbaroj unë. Ju ne nuk jemi më të zgjuar se shqiptarët e Kosovës, që edhe pse janë vetëm 20 vite shtet, kanë ndruar tre breza politik. Shikoj rrugën Durrës-Kukës sotri. Shikoj anën këtej, se Durrës-Kukës i ka ngel emri asaj. Se nga Miloti deri në Durrës nuk ka ndonjë prokuror ta shohë që mungon rruga. Në rregull jemi. Shikoj rrugën nga këtej kufirit, shikoj rrugën sa kalonte vëllezërit tan Kosov, shikoj standardin e ka ndërtuar e njëjta firmë. Dhe ti nuk ke asnjë përgjegjës. Dhe ti të gjithë këta që kanë masakruar këtë vend. Ore, e doni provën ju që Shqipëria është keq administruar? Po dili më shikoni. Jemi dakord mos e konstatojmë për ditë. Dili më shikoni, Shqipëria s'ka uj akoma. Tash kjo është retorik që po bën. Po mirë, retorik do bëj. Çdo një mirë, bëj. Tash ne po të themi një gjë. Po. Ti thua, un po krijoj një forcë politike. Po, kjo retorik që. Po dhe retorik. Dakord, po krijoj një forcë politike. Po. Në anë të cilën do të da, nuk thash këtë. Po do ta bësh tani mos bëni hipokritë. Po na tani po e the këtë gjë, e mbyllim bisedën. E mbyllim. Me NGO-n kemi ardhur për fol me NGO këtu. Ne kemi ardhur se ti ke thënë. Mbyllim. Do ta mbyllim. Po jo, po. Ne nuk po flasim me NGO. Po po flasim me një person. Se ç'mendon se kam qenë me dal televizorun tani e mbyllim. Ja, ne po përpiqemi. Tani po krijon një forcë politike me cilën do të hysh në zgjedhje. Dhe thua që një nga elementët që unë dua të sjell në politikën shqiptare është hapja listave. Gara. Dakor, po referendumi. Gara që mungon. Drejt. Po tani jo. Nuk po sjell gara. Nuk është gara jo. Nuk e sjell unë, jo. Sjellim ne po e sjell. Isha hapur nuk sjell gara. Ja pra këtu po bien dakord me ty. Vetëm një sekond. Këtu s'po bie dakord me ty. Po. Nuk sjell gara lista e hapur. Zero gara. Proporcionali kombëtar i vendos kryetari partisë, e vendos kryetari partisë listën. Pastaj këto do të midis tyre 10 zgjidhi këtë duash. Jo, ai kryetari partisë mi disa atyre 120. A mund të themi disa të vërteta? Do ket, po disa të vërteta. Edhe një herë. Ai kryetari që thoni ju do ketë përballë një parti tjetër që nuk e vendos kryetari, e vendos asambleja përgjithshme. E di çfarë është garë. Garë është majoritari pastër në gjithë Shqipërinë. Pra nëse ti do garën do bëjë një propozim të vetëm. Majoritari, 120, ja pra ja. Majoritari këtu. Jo, prit tani. I kthen patkojt. A ka mundsi të them diçka? Të mirë veti. Do garti, je pro garës. Jo. Bëj tamam garën. Majoritari i pastër 140. Majoritari këtu. Po ti bën gjoja sikur do garë, po e do garën prapë kufizuar. Garë pastër është 140 majoritar.
Jo ta bëj listën kryetari partisë dhe populli vetëm rendit. Se bën jo. Zgjedhjen e. I e di mirë që me majoritar të pastër në Shqipëri. Ka pasur është dhe ka qenë shumë mirë. I e di mirë që me majoritar të pastër në Shqipëri. A jeni i gatshëm për deputet? Nëse Shqipëri ka pasur dy parlamente të mira, kanë qenë të dy rezultati majoritarit të pastër. Tani, për këtë 92-shit flet. Edhe të 2005-s. Ai 92-shit ishte një parlament. Edhe të 2005-s. Krimi dhe droga nuk njihen në Shqipëri akoma. Edhe të 2005-s. Tani më dëgjoj. Ti po thua, do hap garën, po ti s'pa hap garën. Ti thua, kryetari i partisë të caktoi një listë me deputet dhe populli vetëm vendos sakton renditjen. Kjo nuk është garë.